Po në e ka rezervu? Dhomat nëntore, a din ku kena me flejt aty? A, ja se di. Që bezdin po t'ja ke... Po t'ja e more përsipër mu marrë me qitë punë nëntor? Po, Edhe? edhe folja me to. Çka tha? Tha, e, hajde një ju këtu, e, kur prit, tha, veç pak po ta qoj lokacionin mi berë. Tha, kur vini më një ju këtu, që tu mu ka këput lidhja, edhe më ka zonë gjumi, të në që ko flejt mu. Po qysh be po ta... A të kallzoj ku, ku me shku lokacionin, hotelin? A ka naj sen këtu? A, e din, se di unë. Me çka ke fol? Me Vibera? Po, me Viber. Merre telefonin, jepja Ibrës. Ibro, ka pe këshyre, çka ka shkruar që aty? Hajde. Deri. Pa drejq. Cilë qytet bile? A din cilë qytet? Hajde. E, nuk e di, a u konë Gjirokastër, a u konë e, Lushnje. Jo më fush shkruaj ta shat në unë. Ibro, çka po shkruan aty? Prit veç pak se pas ka qu fotot grave të lak. Edhe mu mi ka qu ato. O, zot.